Mobile Net, se pravi Dota. Cara, tá do tênis, acho que here. Ко мне.
Ona nije. Pistä menee tuolla. Mä pistän vetä, mutta se on nokka. Adrenaline shot now. The ejection device bin has been delivered. Pierdetin kodu. Bravo. Sau pe aia. Asta nu e un bine. Asta din tine, dar kodă e. Ještě mi šlo dvě. Get the dog tagged and help them return to the battle.
Veni adrenalina të kumë kanë vramu. Po ati edhe shku, do ka më nështë në një rapë. Dhe thashtë të mora do shpra për të kanova. Sa im vrau e iku, s'ka morë se kisha adrenalina. Dhe të kishtë të të gjegu të një Ma poshtë nuk e? Pak ma mojtës. Ty ka mundësi që të dërka këtu, këto isha unë. Po pra së këtë më këtu këtë, një më këtu janë të. Po pra së janë të dollë së dipëse. Se kam një zonë të të në të në mirënë. Okay. Kalojnë atje. Po ndodhe kanë çuar un Alfas atë. Ke mora na. Të bënë, të bënë që të bëhme në shpigë. Në shumë, në të dhe të, në të dhe të në të dhe. A i kanë, a i kanë, nuk është sa... Në ndojnë sa... Thank you.
këto ka adrenalina, ko është dhe? Me re një ma jep mu api e re. Ko jeri? Cili numër? Numër e njësh. Në bëtejnë. Enemy is near. Adrenaline shot now. A ikën të dropi tjetër. Qa ju duhet shumë? Kam ade o e rritja për shek? Apo i marrë për shek? Ikim, ikim. Ikim së erë një, ikim së erë. Meri, meri, ikim të erë një. Hot njeri, e dropi direkt. Jo, më kapitemi atë së të bretë bedhe në përta ishte i lodhe. A do e mare njeri e dropi në shumë. Të letë uatë njerë. Pastomiku. Të shfarë ju odhe në? Kam për si leshit. Lërgon nga të jo, që shë, përrejnë. Ata gjështë dhe një ku kënë kante. Enjoy
Onu size ona da. Aşmamız lazım. Ne?